Jo, duhet vlerësojmë jetën. Duhet patjetër që ta vlerësojmë jetën, por që të vlerësojmë jetën duhet kuptojmë ndonjëherë edhe atë momentin e kapërcimit nga jeta toksore në atë e cila është shpirtërore, e përtejmja, e padukshmja. Kështu që do flasim pak sot për funeralit, për ceremonitë mortore. Në bazë të kulturave të ndryshme, sigurisht edhe ceremonitë janë të ndryshme. Ne e thamë edhe në hapjet programit, ceremonitë në Shqipëri janë pak të rënda. Duam që të marim ndoshta edhe një shpjegim sot nga të ftuarit. Janë me vuajtje, janë me dhimbje, me të qara, me vajtime, po ndërkohë nga ana tjetër në kulturat të ndryshme, shoqërohet ndryshe. Kemi për shembull atë varrosjen qellore tibetiane, kemi ruazat e vdekjes në Korenë e Jugut, kemi kullën e heshtjes në Iran. Pra, traditat janë të ndryshme në vende të ndryshme. Do kemi mundësinë që të flasim me Ylli Gurrën, ish mëftiun e Tiranës. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Faleminderit, mirëmëngjes. Miron Çako, teolog, mirëmëngjes, mirë se vjen. Ndërkohë, do ta nisim me Nashi Bruker, juriste, aktiviste, mirëmëngjes, mirë se vjen. Antonella Hile, studente, mirëmëngjes, mirë se vjen. Nice. Tani, e shohim pak një video, është një video ku bëhet fest në funeral. Shihnin çik miq. Është një video ku zonja në fjalë. Po, zonja në fjalë. E kishte planifikuar më përpara. Po. Është nga kjo video të cilët ne shohim, është që ajo në rrjetet sociale kishte kërkuar për grupe kërcimi që të kërcenin në funeralin e saj dhe kishte qenë shumë e vështirë për gjetur kërcimtarë të cilët në fakt do pranonin për t'i bashkuar. Ndoshta një mund t'jetë shpreha, shijoje jetën si të ishte e fundit, dita e fundit. Po një ceremoni shumë ndryshe. U a kishte zënë syri më përpara? Jo. Miro? Ka, shiko, si që tha dhe ju më përpara, mënyra se si ne i përcjellim të vdekurit, është në tradita e format të ndryshme. Por, problemi është kjo që disa njerëz e kanë frikë vdekjen, kanë nuk do të mendojnë fare për vdekjen, madje as duan të dëgjojnë. Kurse disa e pranojnë vdekjen dhe e përballojnë në format të ndryshme. E para duhet dim se vdekja është një realitet, po, që ne nuk i shmangemi dot. Ne lindim për të vdekur, ky është dhe paradoksi i kësaj jete, por është një realitet që ne duhet ta pranojmë dhe vdekja ka një filles, ne dim që fillon në zanafilën e njeriu, sepse njeriu u largua nga Perëndia dhe kështu u largua nga burimi i jetës dhe psoi vdekjen fizike dhe vdekjen shpirtërore. E që nga ajo kohë erdhi vdekja dhe pastaj edhe funerali në formave të ndryshme. Por, për ne të krishterët, vdekja nuk është një fund. Prandaj e shikojmë vdekjen si një port. Kur erdhi Zoti Jezu Krisht në tokë, ai ngjalli të vdekur, dhe i fundit që ngjalli, mrekullia e fundit ishte ngjallja e Lazarit, i cili kishte 3 ditë që kishte vdekur. Dhe Zoti e ngjalli Lazarin, por para se ngjallte Lazarin, qau. Për ta treguar ne se vdekja është një mister i frikshëm. Dhe nuk është diçka që e duam dhe e pranojmë me kënaqësi. Kjo është edhe arsye që njerëzit janë të friksuar dhe nuk e pranojnë. Është misteri i frikshëm, sepse ne shkëputemi nga ky realitet dhe hyjmë në një realitet mistik. Kush është frika? Frika e padijes, çfarë është për te i vdekjes? Por Krishti tha për Lazarin, Lazari po fle. Që e shikoi vdekjen si një lloj gjumi të përkohshëm, sepse ne besojmë në ngjalljen e të vdekurve. Se si u ngjall Krishti i pari të vdekurit do ngjallet gjithë. Kjo na jep neve si them një kurajë përballë vdekjes dhe ne e kalojmë frikën e vdekjes. Se do zgjerohemi edhe në bisedë dhe do kemi mundësi që debatojmë, po mos ndoshta kjo frika e njeriu për vdekjen në Shqipëri vjen për shkak të këtyre të ceremonive tona mortore që janë me vuajtje që janë pra në qoftë se ne shikojmë vdekjen një fund. Po, që një fund, atëherë pa tjetër vdekja shumë e dhimbshme, sepse mbaron gjithçka. Po edhe në mos, nëse ti e shikon vdekjen një kalim, mund ta quajmë më shfundi i kontaktit që ti ke me njeriu, me njeriu të zemrës. Po, pra, dakor. Nëse e shikojmë vdekjen një kalim për një gjendje tjetër, aq më tepër për shkuar tek Zoti, dimensioni shpirtëror, vdekja shikohet dhe si një lloj lehtësie dhe një lloj mundësie.
Por asnjëherë vdekja nuk duhet përballuar me të qeshur, sepse mbas vdekjes ka një gjyq. Nëse sot do të vinte një letër nga prokuroria, dhe do të thoshte, nesër do paraqitesh përpara prokurorit. Ti sikur mos kishe bër asgjë, nuk do ishe kaq i lumtur dhe do festoje, po do mendoje çfarë do them, çfarë kam bër dhe mos kishe bër asgjë. Edhe përballë vdekjes ne kemi frikën e gjykimit perëndis. Prandaj nuk e presim me kaq happy Interesante. Interesante. Ylli, në fakt ajo që është e çuditshme që shfillin të herës është edhe përçudnimi i objektit kultit aty. Pra jo pa qëllim edhe ata të cilët ajo mund të ketë ftuar zonja, pra për të, ku diun, për demonstrimin e fundit për largim nga jeta, është nuk ka qenë i pranueshëm nga grupet anë të cilat e përçudnon. Objektin e kultit tek kalimi i ka një përballim të vdekjes apo ceremoninë. Po pse? Jo, spari objektin e kultit. Objekti i kultit në çdo vend të botës në asnjë mënyrë dhe në asnjë rast nuk mund të kthehen ose nuk mund të bëhen strehe e një lloji kujon. Po e ka kërkuar vet personi, më përpara ka planifikuar vet. Dakor, por pse pikërisht brenda një kishe ose. Pra ti thua ta kishte bërë në pub, jo ta kishte bërë në kishë. Po patjetër, dhe ajo që e ka bërë si sancionale, domethënë të lexueshëm apo një lajm këtë virale, okay. Faleminderit, është thjesht kryerje e këtij ceremoniali, po them, nëse mund ta quaj kështu në thojza, brenda në një kishës. Është për çuditim, patjetër, patjetër. Tjetra, tjetra, ajo që tha edhe miku Çako, teologu, është sigurisht vdekja, asnjë vdekje nuk është e ëmbël. Por edhe në gjuhën popullore, po të shikojnë në rastet ceremoniale kur ndron jetë dikush, nuk ka asnjëherë vdekje të ëmbël, pra të pranueshme apo të mirë pritur. Po. Sepse është largimi përfundimtar, pa kthim, një udhtim pa kthim për atë i cili shkputet nga gjiri familjes, i shoqërisë etj. Me radhë zinxhiri. Patjetër, kjo është ajo që njerëzit në shumicën e tyre kanë frikën e largimit. Përveç asaj që pjesa edhe e gjithë jeta jote, imja juja, do të jetë në një skaner të madh çfarë kemi kryer, si pse se çfarë kemi bërë në tokë. Absolutisht. Gjykimi. E cila është e frikshme edhe ajo, prandaj edhe në fen islam është janë elementët e që ne i kemi për besimin në islam. Domethënë cilat janë ato elementë që një besimtar Pa tjetër, unë do të prefrezoj vetëm një këshill të mendjet madhe, pra pas profetit, cili thot, vdisni për para se t'ju vi. Pra, do të thot që largimin nga jeta e ke prezent në çdo ditë. Duke qënë që pikës para, ajo që ka është çuditshme, habitshme për dhe mistershme, nuk dihet momenti. Edhe kur në rastet si rasti zonjës aty kur smundjet kanceroze apo tjera më radh deri diku pjesa e mjekësisë mund t'i jap një limitizim deri diku po jo të sakt është momenti i largimit. Pra nuk dihet në moshë të re, në moshë të kaluar, në moshë të re nuk di kur në punë në rrugën e Zotit në aksident. Në këtë rast ajo ka ditur. Shikon, asaj mund t'i thënë që keni dhe kaq muaj apo një afat pak më gjatë më shkurtër, por që nuk do të thotë që edhe largimit një ceremoniali të tillë do han i pa kuptim, pa kuptim. Mund të them diçka për nga jeta. Ta shpërndajmë pak edhe bisedën. Pak. Ajo çfarë do ishte mirë për atë zonjë e cila do përballet me vdekjen, ajo e din, ne nuk e dim. Asnjë nuk e di ç'do ndodh më vonë. Por problemi është mënyra më e mirë për të përballur me vdekjen është lutja. Lutja tek Zoti. Se ti po shkon tek Zoti. Prandaj kjo mënyrë është sikur të tallesh pak me vdekjen. Ta bësh vdekje një lodër që nuk është një realitet i tillë. Të pyeta vetëm për elementët. Cilët janë elementët në besimin islam, pra, nëse të pyes drejt për drejt, vendosja e pra e shërbesës ceremonie. Pra, në momentin që dikush ndron jetë, shenjtëria e njeriu është si në jetë, pra në të gjallë dhe deri në momentin që i dorëzohet, po e them, tokës. Zotë, sigurisht, po tokës. Pra e ka shenjtërinë, edhe ceremoniali i fundit, i kësaj natyre, në këtë formë dhe në këta parametra duhet jetë. Pra cila do qoftë rrethanat që mund të ndodhë vdekja, sepse kemi parasysh nuk ka vdekje vetëm në kohë paqe apo në kohë lirie, kemi në kohë luftrash apo në kohë fatkeqësisht të mëdha natyrore ku kemi të bëjmë me disa qindra ku dy njerëz, nuk është njëjë. Por ceremoniali është ka shenjtërinë e vet. Po. Se do dalim edhe lutjet patjetër. Po. Ti marrësh një koment edhe të ftuarve.
Si e ke parë këtë video? Shumë e ndryshme nga mënyra ceremoniale në Shqipëri. Po më pyet mua? Po, po, me ty jemi. Përshëndetje gjithve. Interesante. Po këto janë raste sporadike me fjalëve që të është mirë që të marrësh inici nga këto lloj rastesh, por nuk është ashtu në përgjithësi. Një vdekje është vdekje, vdekja është e dhimbshme. Por vdekja është nuk procesi është, po, jetës. Si duhet jetë ti vetë si e ke parë? Mm-hmm. Si e shë? Si e kam parë unë vetë. Më fjalë nuk fajtohem me çfarë zotrinj të aty thonë, më fjalë. Totalisht fajtohem. Ne duhet të tregojmë respekt për të gjallët, ashtu dhe për të vdekurit. Dhe, por në qofë se dikush bën një zgjedhje personale, me fjalë. Mm-hmm. Se ka zgjedhur vetë? Zgjedhje personale. E ka zgjedhur vetë këllë mënyrë? Por nuk është masive, ke parasysh nuk është masive. Okej, okay, mirë, të bëj një pyetje tjetër. Ne po të bëjmë një pyetje tjetër. Okay. Nëse do kishe qenë ftuar në një ceremoni të tillë. Pra do të kishte ardhur ftesa nga vajza në një ceremoni të tillë. Do kishe shkuar apo jo? Po varet se, shiko këtu, nëse ata të japin ti një program, se zakonisht këtu në Perëndim të japin një program se çfarë për shembull do ndodhet. Varet se çfarë është preferenca personale, me fjalë, varet se sa je lidhur je me personin që ka vdekur. Pra është komplekse si proces që të thuash jo ose të thuash po, ose të themun personalisht që do kisha shkuar ose s'do kisha shkuar. E koncepton dot një funeral të kësaj natyre? Apo është e vështirë për ty ta përtypësh faktin që mund të ndodhë një show i tillë? Shiko, bota digjitale ka ndryshuar shumë gjëra fatkeqësisht, me fjalë dhe nuk mund të them as po as jo se varet se sa lidhje të fortë do kisha me personin që ka vdekur, me fjalë. Nuk do ai kërcimi, nuk do më thoshte mos shko, me fjalë, po është pak jashtë traditës, po unë do të flas pak për Shqipërinë, me fjalë, se në Shqipëri procesi i vdekjes funerali, i vdekjes është tjetër, komplet tjetër, me fjalë, dhe ka dhe aty problemet tona. Ne në Shqipëri e bëjmë vdekjen më keq se vdekja, që më shqetëson mua më shumë se çdo gjë tjetër për ne shqiptarët. Pse përse me fjalë para, me fjalë, dhe është më rëndësishme dhe doja të dëgjoja në fakt mendimin e dy të ftuarve, personave, dhe zotrinjve që janë aty, si i themi ne, përfaqësues të besimeve vetare. Si mundet të ndryshojmë ne traditën që të krishterë dhe të musliman vazhdojnë tradicionalisht varrosen brenda 24 orëve? Me fjalë, është një diçka që duhet menduar dhe duhet parë në shumë aspekte, përse ne vazhdojmë ende të bëjmë të varrim kaq të shpejt. Me fjalë, dhe nuk japim mundësi, sidomos gjysma e shqiptarëve që janë diasporë, të shkojnë, të marrin pjesë tek të humbja të familjarëve të tyre. E kam këtë pyetje dhe do doja një përgjigje nga njerëzit. Po. Ajo është çështje thjesht teknike, sepse kufoma ne e mbajmë 24 orë për arsye, sepse ka raste që janë gjallur, edhe ata që janë vdekur, ka pasur vdekje klinike, ose, si them, ajo që nuk dalohet. Prandaj, për të qenë, sepse më përpara njerëzit nuk kanë pasur asnjë mjek, asnjë ekzaminim, dhe kanë mbaj 24 orë kufoma që di që ky person ka ndruar jetë. Por, është çështje teknike se të mbash një kufom për të 24 orë do figurifer, do. Kjo tani është futur, sepse edhe në Shqipëri, po, këto gjërat janë futur, kemi dhe janë figurifike, do me thënë dhe personat mbahen, madje është bërë dhe një gjë e mirë që personat nuk mbahen, personat që kanë ndruar jetë trupat e tyre, nuk mbahen më në përshpira, mund shkojnë në qendra ku, si them, trajtohen dhe nderohen trupat e të vdekurve, pra kjo po ndryshon sot. Se nuk mbahet më në përshpira? Po në i farë mënyre, më përpara mbashin për shpira se nuk kishim mundësi tjetër, por nuk lejohet, sepse ajo kufoma ka shumë arsye pse nuk mbahet në shtëpi, ajo mund të infektojë dhe njerëz të tjerë. Kemi një trup që dekompozohet, është një tetë që mund të fusi dhe fobira, ankth, ka fëmijë, ka diçka. Tjetër lë shenja dhe pasojë sidomos për psikologjike dhe tek ka ndryshuar pra, tek pra ka ndryshuar, po kemi krijuar domethënë. Pothuajse. Po, pse pothuajse? Shiko, unë i jap të drejtë zonjës Nashi, e përshëndes nga këtu. Në fakt, por nga pikpamja fetare, sugjerohet që
sa më shpejt të përcillet. Falni, don, a i që vdes, a bë që vdes, për arsye të përveç një pritje, nuk ka një përcaktim, po them, 24 orë apo 12 orë, përveç një pritje e cila konfirmohet përfundimisht, për para ka qenë më vështirë dhe lihe një pritje disa orëshe. Po. Sigurisht në thuaj se në tërësi në shtëpi mbahej ai që ndron të jetë apo jo. Ndërsa tani, duke qenë që janë prezente edhe mjekët, ndërimi i jetës konfirmohet shumë më shpejt. Pra nuk ka nevojë për pritje të gjata ku diun. Pritja e gjatë ndoshta në aspektin social është ajo që ne shumicën e dashurve tonë, të afërmën tonë i kemi jashtë. Por edhe kjo, për raste shumë të ralla, pra qoftë Shtetet Bashkuara apo dikun në linjën e Australi, ndërkohë që brenda 6-7 orëve apo 10 orëve mund të vinë të afërmit. A, në aspektin musliman, e besim musliman ka një çështje që ai që ndron ndonjë apo jo, para përgatitet njësoj, njësoj, sikur se gjatë lindjes që fëmia, djalë apo vajzë, pas lindjes lahet apo pastrohet, pasi sjell në jetë, edhe momenti i largimit është i njëjtë, dallimi është vetëm mosha. Dhe në rast se ne do ta detyrohemi ta mbajmë për kohë gjatë, ky shërbim i fundit nuk mund të kryhet. Duhet e shumë ta, diçka 6 orë, unë flas nga ajo që jam prezent në jetën e qarë, që nuk mundesh dot që ta lash trupin formën, edhe ku formën nuk mundesh dot që ta lash sepse mund të rezervuar nga pikpamja. E kuptoj, dekompozohet më shpejt. Dhe kjo qartë. Përgatitet njësoj sikurse edhe foshën kur lind djalë vajzë dhe pastaj okay, mund të mbahet. Ka raste që un kam qenë prezent, ka raste ka pritur edhe 3-4 ditë. E kuptoj. Sigurisht në kushtet e spitalit. Po, por ajo çka është e preferueshme është kjo. Përgatitja e fundit, njësoj sikurse fill pas lindjes, dhe pastaj i ai apo ajo është gati për të përcjell me ceremonialin e fundit. Po. Antonela është në Korenë e Jugut. Mund të të pyesim një herë si të duk kjo video, kjo organizim që ka bërë kjo vajza? Duke qenë se ti edhe në një moshë ndryshe nga pjesa tjetër e të fëturve. Po, unë nuk e pas shumë si të habishme, më të të në këmë zonjë e ribe në zgjedhje të jetë, pa pasisht besimet që më të ketë të tesë në zonjë e ribe, e qikoj edhe një formë respekti edhe për personin, zgjedhjen që për personi kërë është në jetë, në kjo se ka për tjesë, nuk e di, për vetën time, masë edhe nuk mund të bëja një gjithë, nuk do të bëja një gjithë të tjilë, por... Pse nuk do të bëja? Ka për persona që të përnë edhe ta... Pse nuk do të bëja? Ekstojnë këtë moment... Nuk jam shumë besimtare, po nuk preferoj një festim të tjilë. Në fakt, edhe si... Si e kalojnë këtë moment funeralin në Kore, për shumë, edhe në Shqipëri ka dhe ca njështë më rikës që mund të duke, po ka dhe diferenca. Edhe një gjë mix mund të temë, dërmjet dy realitetëve mund tjetë shumë me interesante dhe më shumë private, më shumë personale. Nuk e ka më kështë si një festim, nuk ka të rikë. Po në Kore, si është tradita përse i përket ceremonive? Po, atëhere. Nortore, funerale. Po, për pare po flite, sa më shpejt të dërgoj trupi më mirë. Në Kore, sa do që ka mënyra të ndryshme se ka shkolle Konfucit, janë krishte, ka budist, ka shkloj-loj, po zakonisht trupi bajt 3 ditë. Kush e mba në shtëpi, kush mbahet në spitalet që janë të specializuar vetëm me funerale, edhe ka dhe tje djegjin, për dhe djegja nuk është e më njëshme. Ka një kotë të caktuar, se trupi duhet lajë me një vaj që përdojnë vetëm në këtë moment, duhet veshur, ka një ritual shumë të gjatë, Kur the që kemi një gjashmëri, kemi 10 veçanta, cilat janë gjashmërit
dhe të veçantat më pas. Pra, kur themi të veçanta ato element, për shumë, në Shqipëri, po ma rastin, nëse vajza, për shumë, nuk ka qenë e martuar, zakonisht e veshin me fustanin e bardh, djemët i veshin me kostum. Pra, janë disa element që ne i kemi pjesë të kulturës tonë. Po, mund të themi edhe një element tjetër, mund tjetë edhe qaja, po edhe kënga. E përbashkë kur qajet i vdekuri, po. Që nuk gjelet vetëm e vinja që mund të provosh, mund të ketë një person, po edhe ka dhe këngë, edhe në Kore, kur trupi, ku kufoma, transportohet po. Të varezat, uh-huh. Për cilët gjithmonë me një këngë, që është e veçantë vetëm për rastin. A, është këngë mërtore? Është këngë vaj, është këngë vaj, apo është këngë... është një këngë popullore që është specifike vetëm për atë rast. Mm-hmm. Dhe e këndojnë familjarët, pra njërës të cilët e përcillin për në banesën e fundit, apo jo? Po, është shumë e drejtë. Familjarët dhe ta dhe persona që janë dhe të specializuara vetëm të mund tjenë këngëtar, ose që janë specializuara në këto traditat, edhe këtu në Kore po mund në basë impact të traditës. Po. Edhe... Janë me shumë njerëz ceremonit atje? Pra ftohen shumë persona? Po, ftohen shumë persona dhe gjatë tre ditë, kështu që është një sistem, është e hapu 24 orë spitali, merret në tim një dhomë e madhe, që ka një dhomë për cimbimi, një dhomë për kufomën, mm-hmm. Po, nuk është prezente ku forma, zakonisht vërën vetëm fotografin, ose hiri. Mm-hmm. Ka një guzhinë për gatim, se edhe gatuhet. Duhet edhe... A, ka guzhinë në gjithë me vëndin e... Në gjithë me dhomën ku qëndronë, ku bëhen, le themi, homazhet, që janë fotot në rastin... Si që kemi dhe në drekën, thotë Mironi. Organizohet dreka, po personat të cilët vinë u gatuhet diçka, si është organizuar kjo pjesë? Gatimin zakonisht e bëjnë familjarët, ose ka persona që janë të spitali, që janë stafi, që përgatit. Progatimet, se edhe ushimi është i veçantë, nuk mund janë ca ushime specifike që duhen ngrënë, edhe pronorime duhen vënë fruta, oriz, që mund tjetë këto gjërat janë përnoqë. Pra janë ushime të përzjedhura. Të jes pak, Antonella, edhe këtë detajnë se ishte shumë interesant. Ruazat e vdekjes, çfarë janë Korenë e Jugut? Jo të tërë edhe në trupin në funksion. Në vareza, dhe po. Shumica edhe kre trupin e hirë. Edhe kure të një trupin e hirë, jo të tërë e duan të mbajnë në një vazo. Mm-hmm. Ka persona që hirin e kthejnë në ruaza. Edhe këto ruazat mundet edhe të bëhen varse, mund të bëjmë bërgjëllyk, ose mund të mbajmë në një skatull, mund të themi, edhe është mund të zgjedhësh dhe ngjyrën, ka zakonisht zgjedhin ngjyrën jeshile, ose të bardhë. Interesante. Ka ndonjë kuptim të veçantë ngjyra, jeshile ose e bardhë? Po. Atëre, ngjyra nuk ka në një kuptim të veçantë. Në aspektin e besednive, pastaj ka forma traditë ndryshme. Jeshile në gjatë edhe me një jade, nuk si ta them në shqip, është një fru e veçantë që kanë koreanët që përdorin edhe kur fillojnë fjalën, është një punë ceramike që përdoret dhe është një gjë. Një tip vazoje. Është tip... Po, me të ngjurë bëjnë shumë vazo, bëjnë pjata, bëjnë shdo gjerë, edhe base në kujtim edhe të një tradite të tjilë, mm-hmm. i mbajnë në për në formë vazë. Mm-hmm. Dhe ti e kupton për shembull që këti personi, nëse ai e ka si varse, i ka vdekur një person i afërt, nëse e ka në qafë. Po, se zda. Si shiriti që mbajnë disa. Ndoshta ata nuk përdorin veshjen e zezë, se që përdorin Shqipëri kryesisht. Po veshja, Antonella, interesante detaj që kapi. Vili. Veshja është e zezë.
është detyrueshme. Edhe në fakt kur të kur vdes një i afër, duhet mbajtur edhe zi. Atëherë jo gjithmonë e përdorin të gjithë, por zakonisht e mbajnë për 3 vjet. 3 vite. Edhe kur pa po, për 3 vite, po. Të them 3 vite, po. Po, me që do vetëm mironi një moment, Antonella, sa nërgjën dhe pasa edhe nashi, se do në dhe nashi. Do të sjaroj diçka. Po të shikojmë, ritualin e vdekjes ka një ndryshim të madhë para Krishtit dhe mbas Krishtit. Pse e them? Njerëzit për para Krishtit ishin pagan dhe besonin se vdekja që një asgjësim dhe nuk thesh më njeriu. Dhe prandaj dhe funeralet e vdekjes ishin shumë me kozjati, ishin shumë të zishme, madje edhe me teprime, me qjerrje, me gjëra. Krishti e ndryshoi vdekjen dhe bëri një gjumë, pra presim gjallin e të vdekur. Prandaj iku dhe frika e keqe e vdekjes, ose frika e vdekjes zhduket, a vdekja ta më është një mister, dhe po ti shikoj, ne krishterë varrezet i quajmë qimitier, ose fjetore. Pra, çfarë është vdekja për ne? Është një gjumë, është një gjumë i përkohshëm. Ne ngjallim edhe vdesim për ditë. Shumë njerëz thonë, si do vdesim, si do ngjallemi. Sa që shtrihemi në krevat dhe mbulohemi, ne kemi një vdekje. Dhe ai mbulesa është një lloj qefini, është një lloj varrimi që i bëjmë vetes sonë. Çfarë gjumi? Gjumi largon nga realiteti. Kjo është vdekja. Vdekja del nga ky realitet fizik dhe shkon në realitet tjetër. Çfarë ngjallje? Si zgjohesh ti? Çohu. Edhe ti çohesh dhe fillon aktivitetin. Dhe prandaj ne shikojmë varrezat si fjetore, qimitier. Kështu që frika e vdekjes largohet. Fjetore, po ne kemi edhe disa elemente tjerë për shkakun e rën në Shqipëri, të tretat, të shtatat, të dyzetat. Pra, problemi është ky, që neve shikojmë edhe diçka tjetër. Vdekjen jo me një frikë, me një ankth. Për shembull, po shikojmë shërbesën e vdekjes që i bëjmë, është me këngë. Edhe në kishën tonë ortodokse, ne kemi këngë, po këto këngë nuk janë këngë argëtuese pa qëllim, thjesht largosh frikën e vdekjes me një lloj virtualiteti, domethënë adrenalinë e kot, por lutja shoqërohet me këngë për larguar ankthin, atë si them atmosferën e zishme të vdekjes, për të futur në misterin e vdekjes që personi ka nevojë për lutje se po shkon përpara Zotit. Dhe çfarë janë drekat që bëhen? Kur vdisin martirët te krishterë, atëherë mblidheshin krishterët në varrin e tij dhe festonin sepse ai iku nga kjo jetë nëpërmjet vdekjes tek Zoti dhe vdekja nuk shikoi si fund, por shikoi si një portë. Dhe kanë mbetur drekat që mbesin që kemi ne sot për të përcjell, ose të ndara, do me thënë, personi që shkon në dimensionin e përjetëshëm, për të takuar me Zotin, ka nevoj për veprat mira, ndoshta në këtë jetë, ai nuk i ka bërë gjitha. Atere, njërës të ditë gjallë, mbledhin të afërmit, dhe bë një drek ndajnë, për shpirtin e këti, që kjo t'i numërojtë si një bamirësi për para Perëndisë. Jo vetëm atë ditë, por edhe ditët e tjera njerëzit në tokë që një bamirësi për atë. Të jetë bamirësi për atë. Por kjo është tani, kjo është dreka direkt pas ceremonisë. Po direkt pas ceremonisë. Ato të tjera që bëhen. Kemi të tretat, sepse për neve shiko, shpirti kalon në disa stade. Kur ndahet nga trupi ai qëndron 3 ditë afër trupit të tij. Pastaj në ditën e tretë fillon një udhtim drejt Zotit dhe ka disa dogana që ne themi dogana demoniake të mëkateve ndryshme që nuk e lejojnë shpirtin të shkojë dhe bëhet një kontroll i këtij shpirti. Nga dita e tretë ky shpirt fillon këtë udhtim dhe kisha dhe ata të gjallët, ata njerëz të tij luten për këtë shpirt. Kemi të nëntat, sepse nëse shpirti ka kaluar të tretat, të nëntat dhe të dyzetat. Po, që bëjmë drekt. E nënta, shpirtit i jepet mundësia të kthehet prapë në këtë dimension, të shikoj ku ka bërë mirë, ku ka bërë keq. Dita e 40 është gjykimi përfundimtar që i jepet ti shpirti, prandaj ne mblidhemi të 9-ta, të 40-ta. Edhe bëjmë shërbesën e përshpirtjes ose liturgjinë ore themi, ose edhe bëjmë këto të ndarat, këto drekat. Tani këto drekat sot e ka numër konceptin që po ti po ndihmon shpirtin dhe po bëhen thjesht komerc dhe po bëhen të gjem belar kur vdesin njerëj, sepse janë shpenzime maramëndse. Maramëndse, pra më shumë e shohin thjesht si një ceremoni për të mbledhur. Ceremoni i bëjmë çevit të gjallëve, po ka humbur kjo tradita e të tretës dhe të nëntës? Jo, vazhdoni të tretës, nëntës, të dyzetës. Por qëllimi ndoshta është. Qëllimi, por duke futur këto anën komerciale, unë ta bëj se bëri ai dhe shkojnë drekat që u propon dasëm, pse të kanë ndodhur mirë për shkakun që kanë thënë ta bëj unë drekën më të shtrenjtë se sa ai tjetri. Patjetër njerëzit kanë atë konkurs. Po patjetër. Po si? E shikoj, sepse shoqëria jonë sot është bërë shumë shoqëri, si them, pra ka konkurrencë në ceremoninë mortore. Po patjetër.
Patjetër, njerëzit kanë lekë zë di çfarë bëjnë. Zoti Gura po të konfirmon në drek, Plus edhe te varet. Po ti shikosh te varet. Kemi një dallim në varreza. Po. Bëjnë varreza sikur po bëjnë shtëpi. Por nuk ka asnjë sens kjo. O, shiko, nuk ndihmohet i vdekurit duke bër atë varen si shtëpi, bë bamirësi. Pra ato miliona që i hodhen beton, hidhja ndihmo të varfrit. Ta pyesim te zotin Gura sepse po të konfirmon atë kohës. Aha. Na tregosh pak edhe për pas se kalojmë fjalën nashit. Në momentin që dikush largohet, pra që është moshë madhore, ka nevojë, përfshi dhe ne, ka nevojë për lutje pas largimit nga kjo jetë. Është për njësoj tradita, me të treta, nënta? Jo, treta, nënta, nuk mund të... Nuk është e njëjta, jo. Në rritet myslimane preferohet apo sugjerohet 52 ditet. Pra është e momenti i përcaktimit shpirtit se ku do të drejtohet, pra për në parajs apo në ferë. Por këto që dyja, unë besoj që edhe për të krishterë, vlezë krishterë, edhe për ne burojnë nga komentimet që u bëhen libra e hynorë. Nuk janë të cituara fjalë për fjalë, pra po thema i për këtë saktimin, mos gaboj i nëruar, pra citimi 3, 9, apo 20, apo 52. Janë tradita. Për pjesën tonë, vinë si rezultati komentimeve gjatë shekujve, që egziston. Por ajo që ka është në themelë është për të vdekurin, aji apo ajo, sugjerohet dhe duhet të jepet bamirësi, veprat mira, për shpirtin e ti, pa tjetër, sepse është ajo që tha teologu, po, sepse një tre vetë mund ketë pa fund fjallëve nga bime, mëkate që mund të aqua për gjëna, dhe të afrëmi dhe ti e kanë këtë dytërim dhe e sa tjenë që të mund t'japim bamirësi apo gjithka tjetër, cilë është në të miren e, jo vetëm familjes, por në të miren e publike dhe gjithve. E, kuptori, nashim. Zotrin të në studio dhe ndanë, treguan pak edhe nga tradita. Të them të drejtën, jam shumë impresionuar nga të dy zotërinë të aty. Dhe duat që të shtoj diçka për qëfar ndodhë sot në Shqipëri me fjallë, sidomos për komercializmin e funeraleve në Shqipëri. Për shembull, më ka rënë rasti që kam qenë për të ngrënë drek. Jam, të them të drejtën, jam të merruar. Se një drek me tre pjata, me fjallë, me lokalet, me tavolinat të barda, me fjallë, nuk e kuptoj, jo se nuk e kuptoj, e kuptoj, por nuk e ndjej. Qfar do thosha unë, që ne duhet të respektojmë të gjallin kër është gjallë, po qfar të duke egzageruar, nashi të duke egzageruar, është e egzageruar dhe nuk është dedikim ndaj jetës të personit që ka vdekur, po dhe nuk është dedikim i të gjallëve për të pasur një drek kaq të madhe, kaq madhështore, ku shumica ushqimit me fjalë shkon dëm ose i jepet për bamirësi. Pra, çfarë dua të them unë me fjalë? Ne këtu, për shembull, në Angli, ku shkoj unë për rastet të tilla, bëhet ceremonia në kish, ose ata që nuk janë fetar, bëhet në vëndet që janë të varezave, bëhet një ledzimi vogl nga ta për të familjes të përcelebrojnë dhe të kujtojnë jetën e personit që ka vdekur. Pastaj nga ty bëhet një drek e vogl, për dreka është e vogl me kuptimin që jo se s'ka ushqim. Ka ushqim, jo se s'ka ushqim, ka pije, me fjallë, por çdo gjë është modeste, me fjalë është modest, është e respekt. Natyrën e natyrës është modeste. Është e thjesht me fjalë dhe person. Familjarët me fjalë janë të gëzuar që ti ken njerëzit me fjalë, pavarësisht se kushton, aq sa kushton, po është gëzim që ti kesh njerëz aty që të kujtojnë, të flasin për personin që ke humbur. Po, na shihemi që jemi këtu. Sa shkon, sa është vlera një ceremonie mortore në Angli? Po thash, pra, varri se çfarë zgjedh, në qofë se zgjedh varrim, për shembull, të gjithë trupit, është më i shtrenjtë sepse do blesh
token, do paguash për token nëse është musliman, apo nëse është katolik, që do të varroset ashtu siç është, ose nëse do ta trupi digjet fatkeqësisht, me fjalë është pak më i lirë. Pra dhe kjo varet nga buxheti i familjes, nuk është. Po mirë, them pak a shumë për të kuptuar pak vlerat. Varet, mirë, mund të shkojnë 2000 pound që i themi ne, mund të shkojnë 4000 pound, por nuk bëhet fjalë me fjalë. Nuk është modese, çdo gjë është modese. Po qartë, po shkon diku tek 2 deri në 4000 pound një ceremoni mortore. Mund shkojnë 4000 pound, maksimumi 5000 pound, maksimumi i gjithë procesi nga me fjalë certifikata nga të gjitha për. Po këtu të ne miron? Nuk e di, me thënë të drejtën, me ty me shifra, se jo, si a marë, por... Ka rrasë të marë, varjojnë. Qështja është bërë, kjo është bërë industrimër. E ndjekin atë personin që në spital, që është gati duke vdekur, lajmërohet ajo i funerali, funerali të kryon gjitha... Duken dhe si lecira, po është një industri kjo. Dhe futesht ati në këtë i granajin ti, dhe të gjem belaje kur të vdes një personë. Pa me ndonë që shumë e si respekt në personi që... Kalohet limit i respekt, se nuk është e vërdet? Kur thot industri. Po, industri fitimi. Për kalohet limiti i shkon nga biznesi tuaj. Nga biznesi, dhe biznesi dhe futet njerëzit. 2-3000 euro shkon, ha, në qytete. 2-3000 euro shkon këtu në shumë, 3000 euro sa dreka bën. Se sa? O shiko, do bësh drekën. 7000 euro. Do bësh të nënta, do bësh të 40-tat dhe nëse nuk i bën, atë ndjesh i fyer nga shoqëria. Plus dhe personat që do shkojnë për vaki janë detyruar të japin një shifër. Që është rritur dhe shifra për dhënë në vakit se sa ka shkuar. Po sa dush mund të shkoj? Minimumi atë ditë në qytete, po dhe në zonat tjera, po në qytete mund t'jenë 200 persona. Minimumi. Të drejka që bëhet. Po drejka e ditëme, po. E cila shkon 4 milion lek vjetra. Po thejmë përsisht. Plus janë dhe këto shpenzimit pare. Po ka nga këto drejka të shmundur e që thot Mironi? Që fillon edhe me konkurencë? Po tjetër, po tjetër ka. Që është fjalet e pjesa financiare. Dhe pagesa që është për fjalla vjen për shërbime funerale e tjere me ratë. Po nuk duhet lë pa harruar një pjesë ja koma është në zonat tona në Shqipëri, që tradite ka qënë, ta pjesë e drekave, ka qënë që të gjithë bashkë qytetarët, pra në qëse do t'jemi, po them, një zonë Tiranës, asë një nga fqinjët dhe nga bashkë banorët aty, nuk kthehen në drekë. Nuk kthehen, përveç fqinjët e afrë që do të bënë shërbim, me përjashtim të jabanxhive, beso e keni gju, ose nëse jo, të jabanxhive, ose të largve, me synimin, vetëm respektime për ata, sepse ka ardhë, fjallet nga largë. Nga largë. Shtu ka qenë më bërpar. Absolutisht. Dhe në i pjesë zonë ashtë tona, akoma vazhdojnë, parësi se është diçka zbehur. Jo, sot ulen që të gjithë. Në fakt, kjo ka patë dhe këtë që thotë teologu, që për të mos rënduar në atë dit familjen cila ka dhimjen apo tragedinja e humbjes e një personi, por vetëm, sigurisht, respekti ndaj të larkë, ndaj të misafirit, betet për ne i shenjt, dhe ata mbaheshin. Po sot? Nuk leo. Për sot, për fatin e ke, një pjesë madhe zonash, pra, ka një... Nuk ndodhe një i taj gjithë, si më përpara. Absolutisht. Një katrahur, pra, që shkohët disa qindra persona, në emër të lesimit dhimbjes, nërkohë që dhimbja e kokës fillon një dhimbje tjetër për familjare, për fatin e keqë. Ata në shpenzimeve të larta. Dhe kjo nuk mund justifikohet me ato që shikohet tani edhe këtë do i bështi për ato që ka ndërru jetë babaja po vlaja po. Jo, zotë, nuk e përse, ti ceremonialin të sigurisht pa lën asë një, po them. Në pra, po, Mironi thot që ka detaj të ti. Po bëhen varime si dasma. Po, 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 shikoni, anarkia, për fatin e keq, anarkia, dhe kur diskutoj dikur me Bashkinë e Tiranës para disa vitesh për pjesën e mënyrës e të varime, anarkia e 30 viteve ka shoqëruar dhe të vdekurit. Jo për fajnë e ty, jo për fajnë tonë. Sepse nëse shkon unë vitë, kohë pas kohë, shkoj qovë në sharë dhe në të finë, po them për kërë qytetin, pra kemi një teje çdo limiti. Pra, shpenzimet, ka shpenzime 100.000 euro një varë. 100.000 euro një varë? 100.000 euro. Unë kam dhe emra që nuk është vendi për t'i përmendur. Se bëhë? 200.000 euro shpenzime mbi, mbi. Në të... Dhe ku t'i qojnë më mburën edhe në vareza mburën, që unë kam lehet. Murale, këshu granita, por mermeri ardhur nga... Janë për personat famshëm? Direj diku, po i quj VIP nëse... Në gjuhën e tyre, apo në preferenze e tyre. Por ka dhe normal, njërës normal, 50.000, 30.000, 20.000 euro. Vetëm pjesa mbi.
Ai e komunikuar me familjarë? Shko ka një varë sa apartament? Për me i pytur më ka ardhur rënd, sigurisht, por që është një aqe tepër dhe për te limiteve që edhe familjarët pas disa vite, sigurisht që shkojnë atë pendimin që i panevojshëm. E kanë kuptuar që nuk duhet kishin investuar. Përveç që kemi edhe një realitet tjetër, po ka që të dhimshëm, këta lojë, pavarësisht nuk janë shumë, po janë interesin në Vareze, sidomos kryeqytet, kanë uzurpuar me qindra e qindra kur shikon. Po, për fatin e keq, për fatin e keq, dhe detyrohen pastaj familjarët e tjerë që të kryejnë varime mbi varime. Të sillim edhe pra 2-3 persona në fal. Për shkak mungesës së hapësirës. Të sillim edhe një rast tjetër, ndërkohë dhe ta komentojmë, është një rast një blogeri e cila ka postuar fotografi me arkivolin e babait të saj. Mund ta keni hasur besojtë njerëz të tjerë në rrjetet sociale që postojnë fotografi, ja ndërkohë ndjekim edhe pamjet. Është një influencuese e mediave sociale e cila është kritikuar se ka ndarë këtë fotografi duke pozuar pranë arkivolit të hapur të babait të saj. Ajo është 20 vjeç dhe kishte veshur një fustan të zi më mëng, ndërsa qëndronte pranë këtij arkivoli. Ne duam që të ndalim pak te kjo pjesa e të postuarit fotove të arkivolit apo dhe këtyre njoftimeve në rrjetet sociale, se më shumë duken si provokuese se sa ajo e ka bërë më tepër të fitojë klikime. Po. Antonella si e shikon? Respekt për shpirtin e babait. Kalon. Po, e shikoj edhe unë, mund të jetë më shumë për klikime se sa për gjë tjetër. Nuk e shikoj shumë të arsysh me të bëjnë këto poza, se është edhe në poz, nuk është pjesh një foto që mund të bësh, plus që nuk jam edhe shumë për foto në moment të rendat të tila. Po kur postojnë foton e njeriut që i ka ndruar jetë? E ke parë besoj shpesh këtë gjë në rrjetet sociale? Po, mund të kem parë, mund të them jo në Kore, se nuk bëhet fjalë, mund të postojmë vetëm një foto. Më shumë që më duket mund të jetë në Amerikë, ku njerëzit ka, nuk e di si mund të them, nuk e shansë. Bëjnë një oftime, bëjnë një oftime, si që dikur në gjitheshin afishet. Afishet. Edhe në Shqipëri kemi parë në rrjetet sociale që postohen. Lajmërimet për... Më mendoj se është shumë e tepër kjo ana mediatike, dhe me thënë, neve duam, kemi dali nga vetja dhe duam pas tjetër audiencë. Jo, është tjetër njoftimi, është tjetër ajo që bën ajo vajza këtu, që a përdor trupin e babajt për të fituar audiencën, lajket, dhe kjo është një fyrje, si ndaj babajt, po dhe ndaj vetë vdekjes, dhe ndaj shpirtit të personit, edhe ajo performanca e parë me ato këngë që s'kishte lidhje fare me vdekjen. Pra, të janë te kalime. Këto bëhen më tepër për të tërhequr vëmendje tek vetja jote. Mund të jetë, ky pushim mund të jetë jeta vazhdon. Shikoj, jeta vazhdon, po s'mund të bësh ti ka vdekur babait dhe ti të bësh atë performancë. Jeta vazhdon, po jo mbi kufon e babait në atë mënyrë, e kupton. Më falni se ndoshta nuk e kuptoj. Përdor vdekjen e babait për të fituar te kjo shoqëria moderne, të rinë sot. A keni vënë një gjë? Lajthitje do të thonë kalimi pra çu për ajo. Mos ndoshta mund të ketë pësuar traumë shumë të madhe për shkak të vdekjes së babait dhe ka bërë një vete, do të qenë si të çmendur. Apo modernizmi dhe të rinë sot ndoshta kanë dhe një shkëputje se ta shohim dhe këtë si alternativë, sepse rrjetet sociale duket që ndoshta kanë sjellë një ndikim tjetër. Ylli mos e ka kaluar me shumë vështirësi dhe në një moment të caktuar, po pastaj ka nevojë për kujdes, nga psikoanalistët, psiqiatrët. Modernizmi ka rol? Po absolutisht. Në momentin që kjo përcjellet në rrjetet virtuale sigurisht. Po jam dakord edhe për këtë pjesë që perceptimi dhe impakti i vdekjes tek të gjitha moshat dhe gjinitë nuk është i njëjtë. Për këtë jam dakord. Pra, ndryshe e përballon një 20 vjeçar, po them, apo tjetër diçka tjetër, tjetër një moshë mesme dhe akoma diçka tjetër një i vjetër apo e vjetër, apo ndryshe edhe fëmijët. Prandaj në raste të tilla fjala vjen fëmijët mbahen larg apo familjar piqen të mbahen, sepse në memorien e tyre në memorien e tyre le pasojë do të pa vështira për të larguar dhe për të kaluar. Ne kemi takuar shumë të cilët. Edhe pse është e vërteta që tha teologu Vilen, thanë së bashku. Pra është një realitet, por disa realitete nuk janë të njëjta dhe nuk kanë një vërtetësi në raport dhe me moshën. Absolutisht. Zia ka humbur apo vazhdon ende ruhet një vit për të mbajtur rrobat? Në fakt është theksuar më shumë te besoj se më jep drejtë teologu tek pjesa e femrave.
tek pjesa e gratë, vajzat e gratë bajnë shumë. Po, në shtrirje kohë, por arsyesë përjashtua lehtësitjet e kësaj zonjushës aty, pra raport me, nuk e di, a ka patur babain, edhe unë për këto i shoh edhe me ca pikë pyetje të llojit që pse mund të dyshohet shumë edhe kanë luduar dhe kanë thënë që është thjesht provokuese, nuk është vetëm babai, mund të jetë edhe montazh. Okej, dhe ajo sepse nuk është e lehtë, e kupton, është për të çdo imagjinate pranë babait në një moment të tillë të mund të shpalosesh, po diun. E ti marrëm dhe një koment, Nashit? Nashit e fundit për ta mbyllur. Po. Po, dhe me fjalë është për Zina, po jo, doja të bisedoja. Po. Zia është vërtet një temë interesante, dhe përse do të thoja? Me fjalë, ne biseduam këtu për ditët moderne, si e përjetojmë vdekjen në praktikat, metodat, me fjalë. Por në fakt nuk kemi biseduar pak për traditën e zis në biset shqiptare. Unë kam bërë një artikull të gjatë para 2 vjetësh për vajtimet në Shqipëri, po se do më jam fokusur të mos në jugun e Shqipërisë, po edhe Shqipërinë e mesme, por edhe në Greqi, në veriun e Greqisë. Dhe përse gruaja është ajo që si kur i kërkohet të mbahet zi më shumë për të afërmit e humbur. Është traditë e lashtë kjo e mbajtjes së zisë dhe veshjes me të zeza. Por gruaja dhe gratë kanë qenë ato që dhe janë që si kur i kërkohet më shumë kjo traditë. Po kjo shkon që në luftën e Trojës, me fjalë, kur nëna dhe motra qajnë akilin dhe janë ato me fjalë që kujdesen. E drejt. Që dhe kam betur. Zotrin, pro, zotrin cako aty që foli për 9 ditë, për tretat e gjitha. Dhe tradita e grekve me fjalë më duket nuk jam e sigurt, në prevez të Greqisë kur kishin, në shekullin 19, kur kishin frikë, gjithmonë nga otomanët kërcenoheshin që të qytetet të tëra, më duke se Parga ose Preveza, në një rast kanë marrë dhe të vdekur e tyre nga varrezat. Pra që, se e them të, por përse e them të, e them të që lidhjen që ne kemi, kjo pjesë e gadishullit balkanik, që nuk e shkëput as njëherë lidhjen me të vdekurin, pambashësisht të është varrosur. Edhe vajtimet që bëjmë ne i tregojmë të vdekurit, ose i themi me fjalë në kohët dhe më pashme, po dhe sot në veprojt në disa zona, i themi, i kujtojmë që ti do vesh tani në botën tjetër dhe do të akosh këte, do të akosh atë. Pra asë njëherë nuk i largojmë të vdekurit nga prezenca e jetës tonë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kurse edhe gratë, me fjalë, përse kërkohet që gruaja të mbajë zi, ose pritet më shumë, nëse gruaja është ajo që kujdeset, me fjalë, gruaja është ajo që mban rri pran kokës të vdekurit, tradicionalisht. Dhe ka mbetur më shumë tek zonjat. Dhe ka mbetur. Edhe gjatë kohës komunizmit, pambashkësisht se kishte shumë ndërhyrje, komunizmi nuk hyri ndërhyri shumë tek ritualet që gruaja kujdesesh për kufomen, çante, me fjalë shkonte tek varrit, të tretat, të dielave. Të gjitha këto kanë atë rëndësin që do ishte me shumë interes që njërës të dëgjonin sot, përveç këtyre, me fjallë, sensacioneve, rasteve sporadike, ekstreme. Nuk është se kanë ndryshuar shumë Nashi në Shqipëri, nuk është se kanë ndryshuar shumë. Po, vetëm për, mundet që, me që jemi në mbyllje, mundet që t'ja ulëm dy të tuarve përfaqësuesve që nga një fjali për ta mbyllur. Do të them diçka. Patjetër. Faleminderit. E para, vdekja është një mister frikshëm, por duhet ta përballojmë me besim. Do të tregoj një gjë shumë të shkurtër. Ishin dy miq dhe i tha njerit, shkojmë të bëjmë një vizitë në universitet. Po. Edhe e çoi te varrezat. Po. I tha, pse msohet varrezat? Varrezat janë universiteti, se kur shkojmë në varreza shohim sa e kotësh kjo jetë dhe duhet mendojmë për jetën e përjetshme. Mos bëni varre me shumë çmime të larta, mos bëni dreka që te kalojnë dhe umbasin sensin e një dreke përkujtimore. Bëni lutje dhe bani mirësi për shpirtin e vdekurit. Dhe me këtë po mbyllim, me këtë mesazh po mbyllim. Patjetër, vdekja nuk është fundi, parësisht se është e dhimbshme, por gjithsesi respektimi ndaj atyre mbetet njësoj sikur se ndaj. Ju falenderojmë shumë për këtë bisedë, Nashi po ashtu, Antonela që jeni në lidhje Skype me ne, këtu e mbyllim edhe këtë Good Morning Albanians. Faleminderit shumë.
Ne ndërkohë miq, takohemi nesër. Ciao.